Po, sa i përket libit historiku i familjes Dragusha, do më thonë ka arsi ide takimi mi, pasë që isha student në Universitetin e Brunet, ishte viti 2004 dhe isha një arë në pushim, veror u takova me profesorin tashmet e ndjerë Mehmet Dragushen, i cili më pyti ke dëgju ose ke lezu diçka lidhur me historikun ose me kontributin e Bajrësh Ramosh Dragushes, i cili është vrarë ose ka rënë shahid në luftën e Çanakkalas, dhe kjo pastaj më bëri që me bëhu lumtime dhe me fillu dhe më thonë në qershor korrekt 2004 për ta përfundu dhe më thonë në vitin 2020 këtë punim, i cili mendoj se është një punim kolosal për shkak se përmban një historik për 140 vite të shqiptarve, me theks veçant të shqiptarve muhaxherve, dhe më thonë që cilët kanë jetu, sot quhet Serbia Jugore, po faktikisht i kanë thonë dhe më thonë Sanxhaku i Nishit, me domethënë se Teplica që ka pas dikon rreth 10.000 kilometra katror. Këtu 998 fshatra që fatkeqësisht duhet me qenë pjesë në librave të historisë në shkollat fillore, shkollat mesme, që asnjëherë mos më harrua ato pjesë. Po që thosh në për librat? Urdhë? Po që thosh në për librat e historisë kosovare? Po, është ose shumë pak, veçanërisht kur kemi parasysh domethënë kontributin e hoxhallarëve në atë pjesë, kontributin për çështjen kombëtare dhe fetare, pastaj shkatësit që i kanë pas ata ndërtimit të shtëpive të mëdha me çardaka, me gur, domethënë që cilët edhe kur kanë ardhur ato shtëpi që i kanë ndërtu, domethënë i kanë qëndruar domethënë shekujve. E nuk ka dyshim se ata njerëz, do thotë gjatë studimit këtu, sepse libri përmban 9 kapituj, kam hasur deri në vitin 1927, domethënë pasi që janë vendosur në këtë vend kanë arritur të themelojnë mbi 73 shkolla, domethënë po flasim shkolla fillore dhe të mesme islame, ku normal që janë mësu edhe gjuha turke, gjuha frenge, gjuha arabe, pra ka shumë shënime që nuk i gjejmë dhe ashtu pse nuk i gjejmë në librat e tjerë, sepse ata të cilët kanë pasur rritjen ndaj islamit nuk e kanë përmend këtë çështje fare. I kanë ikur kësaj, domethënë dhe ka dalë punimi ose kanë dalë librat e zhveshura nga ajo pjesë që nuk mundemi na me u zhvesh prej saj. Pra, tek titulli historik i Dragozhëve të Bërnicës. Pse Dragozhëve? Kur po, që është në gjërë kësë. Ashtë, po, do më thonë, e kumë titullu sepse ku mujtë me qutë libën dhe historiku i muhaxherëve, po, kur flasën për historiku në muhaxherë, do të kuptojnë që po flasën për një hapsirë 10 km katër që sa është tash Kosova, që nuk mund të përmbyllim, edhe nuk është vetëm obligim i imi, pastaj ju mundu që ta quaj historiku i Dragozhëve të Toplicës, që fatke se shumë për tyre pasi që janë shpërngur dhe kanon në rafshën e Kosovës, një pjesë bukur më thyrë kanë vazhdu rrugtimin tyre për në Bafra dhe Samsung dhe bursat të Turqis, mirë po edhe pse quhet historiku i Dragozhëve të Bërnicës, në të janë përmbledhur Dragozhët e fisit Shall që i minit dhe me thonë, pastaj Dragozhët e fisit Shkrel që janë gjithashtë në Bërnicë, Dragozhët e fisit Thaq që janë në Prugovc, Dragozhët në Ferizaj, Dragozhët e Lipjanit, Dragozhët e Lezhës dhe me thekste veçan Dragozhët e Shkodrës që ka qenë Ibrahim Abdulfetahu që ka qenë një hoxh i madh, por fatkesish gjatë kohës e komunizmit kjo familje ka pësu shumë, po trashëgimtarët e tyre për me përmen për ata që janë ekonomist, kanë arritë dhe me thonë edhe pësa ata e tonë endë sot në Shkodrë me bu një fabrikë të madhe të makaronav në Shkodrë, të cilët kanë arritë edhe me eksportue deri në vitet 1950. Pra, Dragozh kemi në çdo vend, Dragozh janë përmendur edhe në arkivin e Vjenës, do më thonë për familjen Dragusha në Shkodër, me një fjallë kanë qenë njërës të shkolluar, që kemi për ty që ka morë pjesë edhe në lidhjen shqiptarë të Prizrenit, por unë jam vequ të Dragozh të Bërnicës me që i përkasaj familje, jetojnë në Bërnicë që nga viti 1878, sepse kanë qenë, kjo është më rëndësi për dëgjuesit dhe ata që na shikojnë që kanë qenë dy shpërngulje e vitit 1877 që kanë gjatë sezonit dimror dhe ka qenë me pasoja të mëdha që e përshun edhe studiusit edhe sërb që thojnë sinet e majë, sinet e djathë të rrugës dhe më thonë të plizë vronje, ka posë shumë femi të vrarë, ka posë femi të mbytu nga carit dhe nga dimri dhe shpërngulja dy që u ka në vitit 1878 në sezonin e verës. Aja që mësë shumë të më thonë, më kanë dimu që gjatë studimeve, kemi pasë edhe metodologjinë e punimeve si student, dhe më kanë dimu me përpunu librin, sidomos me i përmend dy nën kapitujt që kanë qenë vështirësi gjatë punimit,
edhe me gjithë, do më thonë shënime, se dhe mos për libri plasën disa figurat të rëndësishme, kontributin e huogjës ose studiusit Bajrosh Ramosh Dragusha, i cili tham që ka studiu në shkollën Darul Muallimin, pas taj në Istanbul, që për studiusit sot, ato i kam përngjohë si shkollat e mes me sistemin francez, me pas taj e kam posë edhe që u konë që u shqujt nëse nuk gaboj se e kam përmendu, do më thonë edhe gjimnozi ushtarak Rushdi Askeri, që e kanë mësu dhe sportin luftarak, dhe për këtë ku kanë shkun që në kalo, këta kanë ditë edhe me udheqe dhe aviacion të dhe aeroplanat ushtarak, pas taj është kontributi Hoxhë Smail, që ka e linë në vitin 1888, me pas taj kontributi i Emin Dragushe, që fatë kësë e shvronë vitin 44, dhe kam plasu, do me thonë, edhe aspektin fetar, si shtërgohet fjalla që edhe nëse kanë hop një magje që njihet e na, do me thonë muhaxhirët e të plicës, kur kanë orë në rofshën e Kosovës, këta nëse orë një nuse, nuk është fut në magje, pa eftu edhe hoxhen për me bu dua. Që realisht sot në botën islame, në botën arabe, në gjë biznes që hopet, kanë dëshirë që me u kurorzu edhe me një lutje me një dua, që thëmë që kanë pas njëtë shumë atë mirë se ne, do me thonë kanë qenë më të ditur se ne, dhe kanë qenë të shkolluar, ndërsa në librat e tjerë kam hasë i quin si kur kanë tunë kone për andrisës morë dhe kanë qenë të shtypë dhe të shkelur që nuk përkën fare me realitet.